Te ne karën, po bie në fakt, shi me gjyma, si thonë, ndoshta por në durës, durës nuk e di si si është koha. Toni Dovolani, mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Jo, s'ka mundësi, shiko pak. Mirë mëngjesi. Vë, që e kreve për koha, dhe mund. Do vishiu atje, këshu që më merë masat. Se... Ja, jo, asë farë shiu, ka fillu të djetë dilli. O, Toni, po këtu është me bubullima, nuk e di digjona për jo, dhe më dhëmë, por ne në Tiranë, jemi vetëm gjusë more larkë. Ti e duke ngrënë mëngjes apo po na tregon që hajdemi sepse me hajde të bashkoni edhe ju më në mëngjesin tim. Jo, aty është më u bashku 10 veta, te Adriatiku jeti, erdha. Te Adriatiku esin se këtu ushqimi ishte fantastik. Lëre se mos na e marrin edhe për reklam, po është me gjithmonë i tillë. O Toni, mos vall këtë mëngjesin që po hati e konsumojnë vetëm yjet edhe ne të tjerët. Të dregoj të vërtetën, këtu ke petla, ke vez, ke çdo sen që e kom gjoj çdo herë në shpinë time. Ok, që e ka një mrekulli, do më thënë. Në fakt, duhet të thënë që është një kënaqësi shumë e madhe që të kemi sot në studio, një emër kaq i njohur si ti, vetëm në Shqipëri, por dhe në showbizin amerikan, le ta themi kështu, është vërtet krenari. Krenari që në emër shqiptar është kaq i lakuar dhe ka arritur majat në SBA. Për para sa të fillojmë tek suksesi, duam të dim se si rrugtove ti nga Shqipëria drejt Shteteve të Bashkuara. Kur erda këtu, erdhëm në 16 qershor, ishte shumë bukurie madhe se drejt në Durrës erda dhe e kemi pas si plan me gruën të shkojmë në Shqipërinë e Jugut, se s'kisha qenë asnjëherë. Edhe kemi udhëtu krejt pinë Sarandë, në Ndërmin, në Imare, edhe të erim Kutrin, edhe të këti kemi më ndalë në Gjirokastër dhe më ndalëm në disa vende, në Vlorë, në Berat, edhe shkundet e tibra e madhe. Tani, prit pak se ka një teori nëse mund ta quaj kështu, ti je nga Peshkopia apo nga Kosova? Tani, nga mbiemri mund duket nga dibra e madhe. Dovolanët janë mbiemri dibrës madhe. Tani, nuk e di originën. Ashtu. Jemi për dibrës madhe, babën e kom për dibrës madhe, për nënën e kom nga Prishtina, jemi lindur e i rritur në Prishtin dheri në moshën 15 vjeqare, atër dullum në Amerikë. Prealdin e kom dibrane, se babi është nga dibra e madhe. Nga shqipja që ke një shqipe të shkëllqyër dhe ke shqipe letrare, dhe më nuk para daloj akcent, dhe më nuk e di... Nuk e di që si e ke ruajtur me punët që bënë, sepse e detyruar qasë gjithë ditë në anglisht, ma dje me slang. Ashtu, pe kemi si regull në shtëpinë tonë, për shembull në Amerikë, jemi të krejt migjat i kam afer, krejt alat i kemi afer, krejt gjdo sendur është të folesh vetëm shqip në shtëpi. Babi e kështë një regull, dvitin e parë vetëm anglisht, të amësojmë gjuhën. Pasë ju krya i bit, e këthim krejt shqip. Edhe sidomos atje në Amerikë folim ma te për dibranqe se tjetër se të ka dhe njerë më prezirë dibranqe në Kosovë. Toni, unë nuk e di, ndoshta gabohen, po ti këtë emër ke edhe në gjendin civile edhe në Toni, ose Anthony, varet? Jo, e kom Driton. Driton? Driton, Driton. Sa emër i bugur është. Për katara i filmi Driton Shkaba, Driton. Emni shumë edhe kështu që ti Driton, po atje në Amerikë së në thojshin emnin tamame, po pra po. Pa mizdojnë më ka thirë Toni, edhe më besi. Pre Toni Sopranos, besoj, se të morën si mafiozë. Ja, po ka dhe një kështu, ka dhe një pami. Ka një pami latine, kështu. Ka një pami, dhe më dhënë, është... Sa pjata ke larë për para se sa të veshësh këto kërcimit? Po falë, to edhe njerë. Sa pjata keni larë për para se sa të kërceni si balerin profesionist? Sa pjata për një vjetë këm la pjata. Jo, po janë shumë. Janë shumë. Po, shumë pjata, po kur pa punën nuk mbrinë asë një cenë da tjena me. Kur erdhëm sefte, ato nuk e asë gju, asë kur gjë. So, moshën me 15 vjeqare është dashtë të punoj vetëm në restoran më njënja. Edhe aty mbra pas e se dinja gjuhën, edhe i këm la mjaten. Tu për nuk, për papu në s'ka, gjdo herë të qonë zotin ku duhet. Edhe tu mësu të bo kuzhinjera, një kuzhinjer që më mëson të e kështë e marrë një thirje për në Fred Astaire Dance Studios, në Valtin Klasik, edhe e kështë e gjujtë. E kështë e hedhur? Po, e kështë e hedhur, e qita pinë lombe dhe
e pyta, thë shka është kjo, ta është kjo për balzim klasika, ka mundësi ta marrë unë, ta po. Një të ime aty, mora mësim për 2 muaj, edhe ato më kërkun të i si profesional me njëherë se kisha talentin për në Kosovë, se këm këci në folklorë si për mi, edhe këm qenë në breakdancing, këm qenë në TV Prishtina shpesherë, tu kërcy kështu në breakdancing. Po, po e kam prasysh. Për e këm marrë balzimi klasika, atëherë më qunë në Manhattan që të mësoj tjirat. Në më dhënë, ti në një farë mënyre, je bërë coach duke bërë training for trainers, duke trainuar dhe vetën tënde. Për kisha një shansë të reprezentoj Amerikën në garat botërore, edhe në 2005 në 2006 një këm fitu garat botërore, këm qenë në Amerikanë një parë. Në kërcim sportiv? Ashtu. Një këm fitu kampionatin botërore dyherë. Dhe ti ke kërcyer me gruan tënde gjithmonë si partnere? Jo, grua nuk valzon, ajo është princesh Dibrane, po për gara këm pas partnere tjera. Kje pas partnere tjera, këto që i shojnë me tani. A kanë qenë qik gjelos burrat e grave që ti ke kërcyer? Jo, asë gruja s'ka qenë gjelose. Jo, nuk e përmëndëm, le. Përmëndëm burrat e grave tjera. E mbyllëm pjesën e princeshës së Dibrës dhe dalë. Se për shumë, do të bëtë anë një pyetje që ka të bëj me showbizin, është e vërtet që Ben Affleck është, i ka rënë kjo hije trishtimi në ftyrë, kur të ka pa ty duke kërcyu me Jennifer Lopez? A, jo, ndodhi dy herë, se dhe razë me parë, kërë këm pas këtë filmin Show Me Dance, ka qenë me Jennifer Lopez, a Ben Affleck, u ndanë. Ka kërë kërë dhe një film tjetër, Kiss of a Spider Woman, Koqidencë, koqidencë. Prapë ndamë. Se efte toni pritë pak të një, toj që nga ndarë vërtetë, e? Ja me ja, pa. O që ke majtë shkaktari që darë. Me siguri, me siguri. Jennifer Lopez nga afer është me të vërtetë shumë me këto lloj formash kaqë sportive dhe... është shumë e bukur si njeri edhe si... artiste, si kanktare, si valtare, është shumë talente. Ska celulit fare? Nuk e pash, më falj. Po pse më rëburë? Në mbushat 35 vjetë, fillon sytë më lëshojnë pak. E, kupto, e kupto. Toni, kur ke kërcy me Pamela Anderson dhe ke kërcy afer? Sa afer? A është e vërtet që të vajti mëndja... Kjo dysheku që i kene shpi... Jo, airbag. Airbag, fajnë. Bo, kjo ishte. A, mërtoni, mërtoni. Shumë njërës të famë shumë edhe shumë... Një javë nga jetë ajo të do donim neve. E di se kretë, për puna është punë, kërë i... Yes, yes. Kërë shumë punës ashtu, nuk shë disa sende tjera. Qarë, qarë, ti ke shkuar për para aty, dhe më të nuk është se... Pas ta dalit sa dalit, kuptimin e mirë. Kuptoj, qarë. Se doja të bëja atë punë gjatë kohë, atër duhet të jem gjdojri Toni është i hapër, bëhe. Toni, ti si mashkull që je, dhe më thërë kërcen me Jennifer Lopez, ajo ka një parfum besoj të zgjedhur. Të vetë, në linjës vetë. Po, a të ndodhë në herë që të shëndosh është momentalisht, dhe më thërë të rritët volumi? Jo, ka shë pytja është rëzëshme. Ka shë pytja. A ndodhë. Shdo send ka shëndoshje. Shdo send. Se je i gëzuar, ti me njërë shëndoshje. E qartë. E qartë. Êshtë më se e qartë. Toni, për pas të kalojmë... Këtu më darim edhe në vërdetimin e teorisë Helenës. Për pas të kalojmë për shërri të këbashpunimi me Jennifer Lopez dhe Richard Gere, duhet thënë që piku vyti famës ishte të Dancing with the Stars. Ke qënë në plot 22 sezone dhe ke ngritur dhe kupën e fituesit. Mu të themi që ke qënë pika jo të më kulminante e karierës tënde që më pas të soli dhe bashpunime ka shte fryqme? Pika ma e mbukur karierës ka qenë kërë fitova kampionatin botëror 2005-2006, po kjo puna e Dancing with the Stars që e fitova All-Star Season ishte në momentin ma të rëndësishëm për shkak se ishte 100 vjetori i pambarësisë të Shqipnisë. E ke përmëndër dhe në programi më të njohur Amerikanë. Po, bilem kur erdhëm në New York e dola me flamurin shqiptarë për mi limo, se e kësha fitur në një dorë e kështë një kupëm, në një dorë tjetër e kësha flamurin shqiptarë, edhe këmbrim në Times Square këshin ta një 200.000 shqiptarë me flamurë, me sende, këtë ato shokët e mi, ato artistë të tjerë, ta kanë dalë këto për ty. Fantastik. Edhe kërë shkohë në për intervista, gjdo intervist që e këmë danë, ma kanë përmendë
se sa rëndësishme ishte fitoria ime të jetë përbashkë me 100 vjetorin e pavarësisë të Shqipërisë, se me të vërtetë si shqiptar duhet të tregohemi sa më tepër si artistë, si intelektual në botën e jashtme, se e di se kemi krejt to këtu, po edhe atje duhet të tregohemi, sidomos me stigmatizmin që kemi si shqiptar në vendet e jashtme. Po, ja po të shohim, tu je me Jimmy Kimmel dhe e ke thën haptazi dhe kënaqërin tënde për Shqipërinë. Po, patjetër, po. Ne kemi si borë si shqiptar, edhe sidomos ato që kemi dalë që kombit jemi më të dhënën nga kombi për shkak se borxhe kemi për shkak të familjet tona përpara që para se ka qenë Shqipëria shtet, që na kanë mbajtur gjuhën, që kanë mbajtur kulturën, traditat, edhe krejt ato sende derisa u bëm shtet ne. Ne çdo herë kemi si borx ndaj kombit të tregohemi se jemi shqiptar edhe se kemi jetë përpara. Toni, ne krenohemi gjithmonë si shqiptarës edhe populli vogël me sukseset e njerëzve që dalohen. Do më ti e një nga ata njerëzit që neve nga bënë krenarë, do më dhënë, sepse ne të shojmë edhe me, si figurë epike. Në rrëtë parë jenë dërtë paktet të balerin që e hetero, edhe që ne i shojmë, do më dhënë, si një vazhdus i mujt dhe halilit, të cilët me zanat kishin marrëdhënie, nuk i ngacmonin deri në farpikë, se ato i shitonin, por ama, domethënë me zanat edhe orat e malit ata shkojnë shumë mirë. Gjë i do të thotë aty të ka qelluar pak a shumë e njëta pjesë e pikës, sepse ti shkon me kërcen me orat ose zanat e botës showbizit në Amerikë, është krejtë e veçantë, domethënë. Atë ka qelluar, tani këtë uroj që Lina mos ta dëgjoj, se këtu do e dilja, që ndonjërën prej tyre ta shohësh në ëndër dhe të shëndoshesh gjatë kohës që po fletën. Jennifer Lopez, më thua. Dhe nëse të ka qëlluar... Për të qesi probleme në shtëpi me këto pytje. Okej, dhe më... Jo, po të tregojt për të të në gjdo send, gjdo eksperiencë e ku marrë me sportivitet. Asa mirë. Gjdo eksperiencë për atë se... Do të respektosh edhe punën, e di se shpesherë më pysin këto pytje, a e ke përzi punën me, si thonë, me personal... Po ti, dhe po e patë e përzi, nuk e qmen të athush televizor, dhe më thonë sës. Jo, po s'ka gajle, po e tomë të vërtetën gjdo herë, asë njerë nuk e kom përzi punën me pjesën personalet të ime. E, kuptoj. Duket, familja është tylla e gjdo njëri. Po tjerë. E familjen do të respektojsh. Edhe unë jemi martumë që 25 vjetë tash i bojmë në nëntorë. Aha. Ty dhe më thënë, e gjithë pjesë e karrierës, atërë ka kapë mas dite. Atërë që ku pas të televizor, gruja ka qenë apur edhe më ka përkra, atërë do të respektojsh. Ashtë të shtula jote. Je i forë dy herë, pare që ke rezistuar... Që ka pjesë e shoqatës tonë. Po, pra, po. Shoqata jonë, Toni, quetë... I kemi gradë e para? I gradë e para kanë qëllu të mira, në? Gradë e para. Antoni, po duat të ndalemi pak se si jeni njohur ju. Di që keni patur një njohje të, jo fort të zakonëshme, si që janë njohur kolegët e mi, për shëmbu. Se ka e diti, unë të jeshtë zakonëshme. Kemi dhe në intervjist akoma. Në mbledhje e më taku. Të Jimmy Kimmel. Kemi lexuar këto lajme. Si jeni njohur ju? Së të ndigjohë, më faj. Si e njohër me Linën, si e njohër. Ka lujës të 5 vjetë, ndoshtë atë se mba në mëndë. Se ishte, jo, e mbaj me në shumë bukur. Po shumë interesante. Motra në ka, si e tojnë, blind days, disi e quët këtu. Një takim me së mbyllur, një takim të fshetë. Shkuesi. Jemi taku për drek edhe kimi grand drek për një 4 orë jemi ullë të folë, unë këmë qena i vetëmi që i folë një, ajo veç më t'i gjonte. Edhe ishte interesant se tu... Aq, vede bitë në parë, pas taj ka folë ajo, këtë gjuti gjithë jetër, po kjo është historitë. Gjithë jetër, artë. Mire, këse këtë. Ama 4 orë pas ke folë, mu një orë gjysë më lanë edhe paf, pas taj s'folë më. Edhe i argjova këtë vjallë në atë kohë. I thetë gjitha për njerë, po. Bas 4 orëve, me erë si e më një cionë, thash, kjo është gruja ime. Edhe i thash, drejt në fëtyri, thash, më falë, thash, në disë e ke shkollën të akrysh, edhe unë këm karjerën të akrysh, a i ka përcem këto hapat e takimit e këto, mirë njohës e këto, vëqë, bëhemi të peju. Ajo vëqë i ka bo kështu krahët, unë e mora atë si po. Edhe unë dalë në argjentarinë në parë që e pash, edhe bleva një unaz dhe jam dova në gishtë. Mas 4 orë. Mas 4 orëve. Super romantikë. Mas 4 orëve u pejumë,
Kemi qenë të pijun për një vjet e 3 muaj dhe u martuam në 27 nëntor në 99. Me thonë drejtën, Lina është gru shumë e bukur dhe ju jeni familje shumë e bukur, se keni fëmijë bashkë apo jo, domethënë keni 3 fëmijë që i paçi me jetë, domethënë. Kujt i ngjajnë fëmijët? Fëmijët e para më gjetë mu pak, ato të dy tjerët i gjajnë gruës, po me personalitet jenë kombinim i të dyve. Fantastik. Jenë shumë interesant, jenë shumë të bukur, e kom Luana, Ariana dhe Adriani. I paq me jetë, dhe emrat i pas kanë shumë bukur. Lina vetë është nga cila pjesë e Shqipnisë? Është nga Dibra e Madhe. Nga Dibra e Madhe, atë e paske pas. Prandaj e motra, dhe më thënë, e paske bërë këtë si lojë shkuesie. Me motra nuk besoj se fletë më, apo jo? Laura, a e ke menduar... A të falimenderoj gjithdo dit. O, sa mirë, e më falenderojnë, a, më i motë, falimenderojnë. Lina është të cofylli, ju e panë vetë. Po, pra, po, e panë. Tani... Jo, kam një pyrje këshu, dhe mëndë, se... Se i bërë ti për të pas prikë për pytjet. Unë nisem nga letërsia dhe më pëlqenjë shumë romanet distopike. Në qofë se ato, në bas 4 ore gjysëm, argjendaria do ishte e mbyllur. Si do kishte shku jeta jote? E kështë një bo një pejë. A, mirë. A ti që ke i pashurushëm, dhe më nuk është... Që ke rasti dëshpëruar, dhe më? Ja i dëshpëruar, ja i dashuruar. E, me siguri, me siguri. Toni, ti kur i dhe një objektiv vetës, dhe më dhe ti arrin. Pra nga një kërcimtar folklorik, punë e rëndomt, punë praktike, të dalësh kampion në bote, të marrësh pjesë 22 herë, dhe më thënë, në spektakl, një nga spektakl më djegura në Amerikë, dhe më thënë... Në ABC. Absolutisht në ABC, ABC ABC. Kam përshtypjen që ti e shqiptari me karrieren më të shkëlqyer në televizion italian, Amerikan, pas Regis Philbin. Ja, e di Toni. Regis? Po, Philbin është... Po, Regis Philbin ka qenë shqiptar, aja vresh. Ka qenë shqiptar dhe është njeriu amerikani me ekspozim për para një kamere më të gjatë në botë. U, është aji që ka pas bërë emisionin e famshëm, kujtësin e famshëm, apo jo. Ndërko që shqiptari që ka kërcyer më tepër në një show amerikan, me sigurit du t'je shti. Po. Nuk besoj se ka kërcy njëri. Tani, më trego pak... Sajke rogën, apo jo? Jo, jo, që ishte këmpe. Pyetja është... Po, të tregoj një gjë tjetër, o një maj shqiptari që me të vërtet këm mund, sa të ke mundësi të tregojmë se jem shqiptar. Bukur. Në qdo sezon e kom vesh Shqiponjën që ta të guptoj njerëzi se jem shqiptar. Sidomos në Amerikë, përshka këte emrin Toni, Dovolani, ato ka dhe njëherë me ndojshin si jem italian. Unë italianën nuk i kam qef shumë, se gjdoherë nga kam bajt pak si poshtë, edhe për qatë gjdoherë jem mundu të tregojmë se jem tamam shqiptarë që ta kuptojnë krejt edhe rinia, edhe të imsoj të fmi që jem të e pa programin, që të shkojnë ëndrave mbrapa, të bëjnë punën e bukur, të shkojnë në përshkolla, të apin sytë, jo vetëm në restorante. Tani, kjo ka të bëj me biografin tënde shumë të pasur si artistë, por dhe me eksperiencën tënde, pytja që do të bëjdo me. Ti ke mësuar për të kërcyer Richard Gere, apo jo? Në dhe Jennifer Lopezin, dhe ka marrë pjesë në 10 kolegë, ka marrë pjesë në një rol të vogël, të shkur të farë, të këpokin njëti film. Të njëti film, e filmi i famshëm, dhe më thëmë, që është... Shall We Dance. Po, Shall We Dance. Unë e kam pa 3 herë. A është e vërtet që në fund fare, prej Richard Gere, ti ke pasur një fraktur të tre gishtat e partë këmbës, djath, se i ta shkel të këmbën her pasere, se nuk merë të vesh fare nga kjo pun? Më ka shkel, sa herë s'ko ma smart djenja në këmbë. Të më dhe kësa i thonë me të shkel këmën Richard Gere, të më dhe tre e goshtë. Atere, kjo pytje është për Fabin dhe shoqet e saj. Të më dhe, a është vërtet Richard Gere aq a fascinant sa duket aty, apo se mua herë më basem duke si Pandi Majko në kërcim. Êshtë shumë, është shumë presim. Shumë zotni është a i Richard Gere. Me të vërtet më kam pysh shumë për qështjën e Kosovës në atë ko. Shë. Edhe është marë shumë e qështjën e Kosovës, a i ka shku në Kosovë. I ka tagu pëllim një shok timin aty, a i ka bë një ekskuzion me të në përkrit Kosovën në vitin 2003 që i të tregohet se qka kam bë sërbët në atë ko. Me gjithë të kjo finu është një... Kemi dhe pjesë të kjo kajtë përtuar, Ton, një? Êshtë e jash zakonë. Si ishte të... Ton, jeshtë i kameo, apo jo, ajo, pareqitja jote, ti nuk ishe dialog, apo
ke pasur. Ja, kjo është pjesë. Unë nuk e di. Po, jap, e shohim. Ajo pjesë e filmit ka qenë. Po. Star Sa e kripa dhe një film tjetër me Jennifer Lopez që balzoj me të prapë. Aha, është musical. Po, është vetëm interesant edhe kjo ishte musical dhe ndenci. Quhet Kiss of a Spider Woman, do të del në dhjetor, më duket. Tani, këti biti. Po, Toni, mund të shfrytëzoj rastin, domethënë se këto janë edhe çështje domethënë nepotizmi, po tani duhet më ja thënë. Ndoshta Jennifer Lopez nuk është shumë e ndërgjegjshme, por mbas një studimi që kam bërë unë me kolegun, ajo është kushurira e rendit 4 e imja, se unë e kam mbiemrin Demi, ajo e ka Lopa. Dhe kështu që kemi një familje një sundrak. Po pra. Edhe jemi, do kur ta takosh, mund t'ia thuash këtë gjë. Shumë fala nga shoku. Do bëjmë një pyetje serioze tani. Okej. Toni, këto ti thonë të i gjetra ato kushërit që i ke ju. Po. Gjithë kanë Shqipëri që ta di që është pelazge. Ma dje me origin qame, nga filati. O, zonë. O, Toni, po me Jennifer Lopezin. A ke kontakte të vazhdueshme? Si është komunikimi ytë me ta? A kanë teka? A të thonë që Toni, jo, këj numër që po më bënë ti nuk më pëlqenë? Jo, ato, kom dejt në kontakt me to, ato që 25 vjetë, se kemi dhe një shqoqe të ngurës Lia Remini që ka balzu me mu në Dancing with the Stars, edhe ato jenë best friends, edhe ato jenë. Me ato, kom dejt në kontakt, po e kom punën shumë të angazhume edhe unë vetë. Nuk kom ko shumë të ri, kjo ishte pushimi i parë i këti vitit, për shembu. Pinë janar, deri tash, s'kam pas asë parë pushimi, asë një ditë pushimi. Cili është okupimi? Jem drejtori i shkollave Fredrikstad Dance Studio, s'kam 400 shkolla në anë mbanë botës që jem për sipër, edhe ato më mbanë shumë të angazhuar. Do më thënë legu letër, i themi në këtej. Jo, koleg, jo. Se shiko që ndodhë, ndodhë që kur klikon në Google, kur kërkon Toni Dovolan të del një net worth, kote shtypate, kote, do më thënë, edhe ca thonë 3, ca thonë 5, jemi më shumë se 5, apo më pak se 3, apo në mes? Në mes. Në mes, jemi në mes, kolek, o mirë e tohet. Mrekulli, mrekulli. I dashur, Toni, shfrytëzoj këtë ditë mrekullushme në Durrës, se këtu të ne është jugëlitar, edhe të bëf mira i mëgjesi, se preke me dorë gjatë ditë intervistës, ti qofë se si ke rezistu, se unë du të kësha fshi, komplet, dhe më? Ko. Duhem se të jemë shumë i fokusuar, se qka tonë i usë. Po. Dhe, mbi gjitha tonë, ka i pishin të bugra ty të Adriatiku, po deti është tako me i bugra. Ka dalë shumë, thonë. Ndërkon e tonin e patëm sot, por duke mi fatin të ashojmë në djetor, kur të publikohet projekti i ri me Jennifer Lopezin, që si shta dhe aji pak më herët, është pjesë e kasti dhe do të ashojmë prap një kërcimë. Mërtoni. Toni, unë do ikin në kinema vetëm për të pa ty, por mos u bezdis që nga fundit do meren vetëm me kushurirën ti me Jennifer. Shumë të mirë. Duhet me eftu të dasë faqunit. Më të bugra për mendimin ti, bëllën që i kemi bërë në këtë sezon. Êshtë i jashtë zakonshëm. Sepse... Kod nuk të pyta, Lina, pëse s'dolin intervist, apo e ka me kolegun? Lina është interesant, ajo nuk i ka qept intervista, se i vjen s'pak si mbare, dhe e ka si... Zdon të lidhet me fjallë, me sete... E, kuptoj. E kuptoj, dhe mirë ka bërë, në basë kësaj interviste që kryim, do mënë, Lina besoj e kuptonë që ka bërë shumë i gjithë dhëllë. Por qafoj e shumë nga anë ajonë. Dhe bëj shumë të fala. Bëj shumë të fala. Falimderit shumë. Falimderit tonë e shumë sukcese. Falimderit që pranove të bisedoshme në. Shumë falimderit. Erën tjetër ndoshta vjen ti në studio se vim në të shtëpia Jennifer Lopez, po kjo pak rëndësi ka e zgjedhur. Nuk kemi shans, më mirë unë të vi në studio. Për shembull, një gjë mund. Është lënë hapur apo? Një gjë mund ta bësh për atë dheun. Ti mësosh Jennifer Lopezit të kërcej Tuman Kuqen. Ta se shqiponjën. Ose hapat të thjesht, hapat thjesht. Që ta kuptoj dhe origjine vetë qame, dhe më përndaj. Pa tjetër. Gjithë mirat i dashur. Me i që zuhet të ta qojti. A, sa stike, këtë ishte kreve. Këtë ishte kreve. Një javë do jetoni me atë, një javë. Po. Do mërzit është një gjithë greket për këtë pundu. Miru pafshim. Sukses, Toni, fushimin para. Të mbarë dhe shumë suksese. Wow.
jashtëzakonshëm. Pavarësisht, do të thënë, ti se ke idenë sa programa amerikane mëngjesi do ta donin këtë. Ishte fat i madh që kishim, ëh, është shumë fat, është shumë fat. Edhe profesorin Filippo, sidomos Tonin do të thoshë. Tonin patjetër që po. Mund të them faleminderit edhe Neviles Adriatikut se na. Edhe kolegët tonë. Patjetër. Patjetër. Stafi tonë që një bëri punë të mrekullueshme me Tonin. Ndërkohë ti duhet zësh çik mend nga Helena e Trojës. Jo, pesi, si shumë. Të paktën të parin, pra, sepse ndoshta burri i parë që lloi. Ka se nuk është më 16 vjeç. Pa, okay, shpëtova në kjo pjesë. Ne ka ndryshu dhe mosha, ne do kemi reklama pas pak dhe fill pas tyre do të ju çoj në një rrugtim tek Sofra. Do shikoni të gjithë restorantet që Sofra e Riut ka, do të thënë është destinacioni perfekt për të kaluar jo vetëm fundjavat, por çdo ditë të javës dhe pse jo ti fal një vete të relaksim për të pushuar një ditë dhe për të fjetur. Tani, në hotelin e mrekullueshëm që Sofra që... ka. Te Sofra shkon shumë shpesh. Edhe kolegu shkon. Edhe unë shkoj shpesh. Pasi të shohim çdo cep të Sofrës, do juftoj që të shijojmë të pak të një nga ana vizuale recetën që kemi përgatitur së bashku me shefin e Sofrës, biftek fiorentin me perime. Që që do ju lëmë në kënaqësinë e dy materialeve shumë të bukura. Dhe në bashkë do shihemi nesër. Okay.